Aliu, Allahu qofti i kënaqur me të, është pyetur për namazin e të dërguarit paqja qoftë me të, gjatë ditës, kush përgjigjur. Ju nuk keni mundësi që të veproni ashtu. Pyetë si të thanë, kush mundet le të veproj. Aliu, Allahu qofti i kënaqur me të, tha, kur djeli zinë të mesin mes lindjes djelit dhe zenitit, i falë të dyre kate, dhe kur ishte afër zenitit i falte katër rekate. Pastaj para farzit të drekës i falte katër rekate dhe pas drekës dy rekate. Para i kindis falte katër rekate, duke i ndar në dy rekate me përshëndetje selam me lekëve të afërt pejgamberëve dhe pasuesve të tyre prej besimtarve dhe muslimanëve.